më gjej një grua në televizionet shqiptare, marrim rastin shqiptar, që i ka flokët si tit palyrë. Dhe del në ekran. Të lë media të ashtu të dalë shashu. Tani, ta gje ju nda ashtu do më lë shiko. E, dhe okej. Do me dalë në televizion. Vjen në një farë moshe të këzonja që thinjen, është ajo frika nga plakja dhe përpiqen me çdo kusht të bëjnë çmos, pra sa kanë në dorë, për shembull, kam gjyshen time që deri në farë moshe, ajo është 84 vjeç sot, shëndoshe mirë, por deri në farë moshe tezet e mia nuk e di pse ja lyenin flokët. Edhe ajo kishte me qejf vetë se duke më re, nuk kishte shijuar shumë gjëra në periudhën e vet. Dhe ato pleqërinë ne donim që ta gëzonte tamam, pa e transformuar, pa dal nga natyra e zonjave. Ajo është zonjë tradicionale shqiptare, në kuptimin që siç është pjesa mesatare e gjysheve këtu në Shqipëri. Pastaj erdhi një farë periudhe e lam thinjej edhe ashtu e shijon, po mendoj që është frika nga plakja. Ose vajzat mund ta bëjnë këto te nënat e tyre për të shtypur ose eliminuar këtë frikën që prindi po plaket, se ti nuk do ta shohësh që po plaket, mbase për meshkujt është pak më, jemi mësuar me atë figurën më të madhe, më burrore, më fisnike, më po. Por për gratë duam që të mbeten po ashtu, sepse estetikisht është bukur kur e shef një grua bukur, do më thënë, të pa, nuk po them vuajtur, se çdo grua ka, thash, hallë problemet e vet. Po hallë vetvete është dhe lyra e flokëve, gratë e shkreta duhet shkojnë. Kush i lyen për shkakun një ngjyrë një herë në 3 javë duhet shkojnë se i ka dalë rrënja e flokëve për shkakun. Atëherë Bjeta. Telefonin oh, Bjeta, femra nuk i ka këto më radhë. Femra është dhe burra që po lyejnë flokët. Po, po, ka dhe, që shumë atyre që i lyejnë flokët me knaj, ju lutem mos i lyejni. Atëherë, unë mendoj që këto ta bëjnë, nëse ju e merrni për kafe, ju dele zezë. Atëherë kam femra. Gjeta, jo është ekspertë si bora pastaj. Gjeta, femra është dhe simbol i bukurisë, mos ta harojmë dhe këtë gjë, është seksi i bukur, megjithëse ka ndryshuar tradita, duke parë mediat italiane, duke parë mediat italiane, un kam vërë që atje meshkujt zbukurohen më shumë se sa femrat. Pra ka ndryshuar stili i gjuajtjes tashmë. Shumë femrat kanë ndryshuar. Ka ndryshuar stili i veshjes. I vesh, i gjuajtjes së mund. Po gjuajtur qillojmë atje këtu. Jo, unë them i gjuajtjes. Femrat kanë dalë më të thjeshtë apo ti shikosh në aparencë, bëjnë një krefje që nuk duket krefje, nxjehen, nuk bëjnë një tualet shumë. Italianët gjithmonë kanë qenë drejt natyrale. Po marrin krahasojnë televizionet ka shumë ndryshim. Po meshkujt italian kanë dalë më feminuç në pamje, do me thënë moda e ka ndryshuar, ata mbahen më shumë se sa femra. Po sot këtu në po të marrim televizionet me që meri, po merë televizionet italiane apo amerikane, po nëse ti e gjeshi tendencën, ritmin. Nuk të nxjerr më njerëj në ekran me flokë të palyera dhe me atë krefjen e çrregullt. Unë do të doja të jo, bëj me thinja, unë do ta doja ta shikoj. Po femrat, po femrat, një zonjë po me thinja, se kam problem ta shoh. Me atë do të bukur shumë bukur. Një zonjë me thinja. Ju jemi në teori, në praktik nuk kemi. Do më dukej me ato flokët e bardha, do më dukej vërtet edhe inteligjente dhe e fort për të përmbajtur atë distancën e moshës. Por dua të them që unë mendoj që duhet të thyen ca tabu. Do me thënë, është shumë e rëndësishme të thyen tabut, unë mendoj që po shkojmë drejt naturalitetit, po shkojmë drejt jo kompleksiteti që ajo i ka flokët e lyera, duket më bukur se unë, si kur është zbeur kohet e fundit, nuk janë më femrat kështu me njëra tjetërën, dhe unë mendoj që... Më ndry, mendoj që mendoj që është pak më e zbeur se ç'ishte në vitet e kaluara. Mirë, them vetëm diçka Bjeta, nisur nga mora shkas nga ajo e Meri që nuk kam parë në televizion, gra që janë në moshë që të lën thinjat natyrale. Kjo kam përshtypjen do të jetë edhe për efekte teknike, sepse shumë e bardh floku ti digjesh në ekran, domethënë stonon me pjesën e lëkurës, janë në ekran e gat kanë dhe pjesën e make-upit. Nuk di gjithë fone, jetë gjithë fone. Nuk di gjithë fone, jetë gjithë fone. Para 10 vjetës, ka qënë një lyrje me thinja. Që ishte lyrje që të ta bënda si kur ti je me thinja. Ishte një lyrje shumë moderne. Shumë moderne. Nuk është ajo. Puna është që ti duke shi regut dhe të kesh siguri dhe të kesh ata aparencën që unë dita bëjnë dhe kshu dhe kshu. Ne grat jemi më frikacake se sa burat. Jo, konkurenca në Shqipëri, në Shqipëri si do mos është konkurenca shumë e keqë. Do është da, konkurenca
konkurenca është shumë e keqe dhe kjo tregon që ne jemi rënë. Po, kanë konkurencë jo, të tyre. Kemi rënë në nivel konkurence në mos shumë të re. Kemi rënë në nivelin e një konkurence të ulët do thosha un dhe ne që jemi pak më lart mbi 40 vjeç nuk duhet ta lejojmë që të bijem në një konkurencë të tillë. Duhet të ruajmë vërtet me mbajtjen, po duhet të ruajmë gjërat thelbësore që përfaqëson moshën e gjithkuaj. Ju bëj një provokacion të vogël për shkak unë mendoj edhe këtë tjetrën që se ne themi pse ne te ne vajzat ose gra, domethënë shihen rrudhat, pse te ne thinjat e këto ndërkohë që te burrat themi sa fisnik. Unë mendoj edhe një aspekt tjetër që me dashje apo pa dashje ne e ekspozojmë veten, domethënë i vëmë rëndësi paraqitjes. Pra, ne postojmë në Instagram, pavarësisht unë kam një profil të rezervuar timin e këto duke qenë gazetar, prapë nëpërmjet bukurisë do tenton se vetëm bukurinë klikojnë në këtë vend të paktën. Domethënë ti sado për shkak të rezervuar ti jesh në profilin tënd, shet pak me bukurinë tënde. E përdor pak këtë aspekt. Dhe nëse ti në Instagram do postosh për sa e bukur je, flokët si ke, gjitha këto, patjetër që njerëzit të gjykojnë për këtë aspekt të paraqitjes. Burrat nuk dalin që ku diun sa bukur jam, si jam e gjitha këto. Ata që janë bëjnë botoks. Ata burra, ata që i kushtojnë rëndësi aparent. Pra ideja është nëse ti foni më shfaqesh për vithe, për forma, për buzë, për paraqitje, unë si publik për këtë aspekt do të gjykoj. Nëse ti dhe kryesisht burrat nuk merren shumë pjesën e paraqitjes, por për atë se çfarë bëjnë, çfarë flasin, qofë nëpër panele për këto, gjykojnë për atë pjesë. Jo, jo. Merren të dyja palët. Të gjithë duan të shiten më shumë se ç'janë. Duan të bëjnë ata që janë. Dhe kjo është tjetër gjë, po vetëm që ta aparencën më shumë. Po sigurisht ta aparencën. Jam grua vetë dhe po them që ne vajzat e shesim më shumë ato aparencën. Vajzat e gratë e kanë armë. E kanë armë të tyre bukurinë dhe mbajtjen e bukurisë në një stad caktuar ato sepse qëndrojnë në treg. Arsyet për çfarë tregu kanë fjalën, merrani si doni. Në të gjitha aspektet. Në aspektet të gjitha. Ajo do të jetë në treg. Bën namin që të jetë në treg. Bën gjithçka. Po kështu, unë shikoj të djem të rinj me ata që kam që më lidh puna, janë metroseksualet, të cilët i kushtojnë një rëndësi të jashtëzakonshme paraqitjes së tyre. Të gjithë ato që tham pak më para, ata i bëjnë njësoj si vajzat. Po. Njësoj si vajzat. Por unë tek ta shikoj që kanë para tek kjo pjesë. Nuk e shikoj të punëtorët e ndërtimit të vend të harxojnë para pafund për të bërë këtë. Shqyr ata kanë para le të harxojnë. Dhe këta janë ata që dalin për para në medjet sociale, ata janë të kënaqur, të priru për të vajtur me emisione televizive, apo për t'i fryrur këta që këta janë. Dhe ata janë copa mishi, të pamshëm, të bukur, të rrehqës, po deri aty. Brenda se çkan, do të thotë gjitha është komerciale nëse do ta marrim në këtë aspekt. Po, se do luhesh flokët, do shkosh tek parukieri, boja, do bësh botoksin, do blihet produkt. Jo, ideja e komercialitetit edhe të qëndruarit në treg. Pra, unë se dija që dhe meshkujt më falni, bëjnë pjesën e përparme të Po, do duke sigur janë të palestruar, të bëjnë mbushi. Qarë bëjnë se kuptova unë? Ke qenë motra atyja, bëjnë pjesën e gjoksit, e frynë që duke sigur janë të palestruar. Ata në kombesat, vëmë, më mos shiko fare. Bëjnë hormone. Ku jeti, ku jeton ti? A, pika? Tu në të përë, a, pika? Nga e ona në të prezë. Moj pika, nga e ona në të prezë. Po, dinë të shtu të dje lati, nga mua, dinë të lasë. Përse të shumë burat e botë të sofonin. Bëjnë, bëjnë. Për të gjokësi. Tashi, qështja është, vërtet, thinjat e një mashkulli që në natë pëlqen, tregon realisht që aji është aji që pjekur. Tregon një mundësi që gjasë me një mashkull me thinja mund të jetë një prototipi, një mashkulli shumë të mirë dhe unë mund të abesoj. Por nuk është kështu, duhet shkojmë për te i pamjas. Pamja është vizualisht gjë e parë. Por që nuk është garanci që edhe një mashkull me thinja ose një femër me thinja mund të jetë prototipi më i mirë. Se ne vetë këmbullim shumë që duhet të qëndrojmë tek naturaliteti, nuk duhet i kapërcejmë kufin. Dhe jemi vetë ne, sidomos femrat, për të mos shkuar po. Jo, unë jam bio, si ti foni, po. Jemi ne femra që shkojmë dhe luajmë flokët, bëjmë botoks, sepse duhet të dukemi bukur, dhe her pas here e kapërcejmë atë masën. Ndoshtë dashje pa dashje e kapërcejmë atë naturalitetin. Pra pse e bëjmë këtë?
Ne vetë themi duhet të qëndrojmë këtu, se ndërkohë pra, se kemi frikë, do të presioni shoqëror. Është ballja që mendoj se konkurenca me njëra tjetër ekziston. Ti do të shkarish që promovohet. Të qëndrosh në treg të pëlqyeshmërisë. Po, shiko, edhe duke qenë se sot çdo gjë po evoluon në formën e tij, po bëhet digjitale, pra vizualizimi. Ti çdo punë sot mjafton ta promovosh në rrjetet sociale, bëhet çdo gjë dhe fotot aty janë. Dhe një gjë estetikisht bukur për syrin tënd, klikon më shumë dhe merr më shumë. Dhe çdo punë sot po promovohet në këtë lloj kanalesh, pra vizualizimi. Prandaj çdo është mjet shumë i mirë për të promovuar punët e tua, po edhe për çunat për shembull është bërë shumë i përdorshëm dhe për ta ekspozuar veten e tyre. Çdo lloj pune që mund të bëjnë, mund të gjerin fotot vetat në Instagram duke punuar, duke pra po them që ajo që sheh syri sot është mbahen njerëzit, han buk funditës sepse aty e promovojnë punën. Mirë, dhe për sa kohë ti e ke të rëndësishëm, domthonë dhe ekspozon këtë aspekt. Normal pasaj që edhe do gjykohesh, edhe do gjykohesh. Jo, edhe nga publiku do gjykohesh për këtë, domethënë. Të dyja bashkë. Ku diun, sa është rrudhura apo sa? Po, për ta përfunduar me. Ka thënë me Tanjau që janë dhe në luftë ata. Ka një kohë për dashuri, ka një kohë për paqe, ka një kohë për luftë. Po kur është koha për dashuri dhe për të bukurën, pse jo? Mbahemi të gjithë. Mbase. Pse jo?